Pas kërkesës zyrtare të kureministrit e dirama një dit më par, kuretari kovendit i Lirmeta urdëron mbledhin e parlamentit, ditën e hënë orën 18. mëdhjet. Sesioni jash zakonshëm do të zhvillohet për diskutimin dhe votimin e tështjeve që do të vënë në zbatim marveshjen politike me së kuretarit opozitës Lurzim Basha dhe kreut qeveris e dirama të datës 18 maj. Në mledhin e kuvendit në këtë sesion, prit e të marim pies edhe deputetet e opozitës të munguar për i tre muajsh. Në njoftimin zyrtar, kreu i kuvendit ka përcaktuar pikat e rendit ditës të përfshira në paketën me Karlister Plus dhe të pranuar nga opozita. Filimisht, do të votohen dekretet e presidentit për lirimin dhe emërimin e zvendës kryministrit. Po kështu, edhe votimin e gjasht ministrave teknik të propozuar nga opozita, konkretisht në Ministrinë e Brendshme, të arsimit, shëndetsis, mirëqenje sociale, financave dhe drejtsis. Gjithashtu do të shqyrtohen dhe miratohen ndryshimet ligjore, që kanë lidhe me reformën zgjedhore që parashikon registrimin e partiz demokratike në zgjedhjet e 25 qëshorit dhe të listave të saj të kandidatve për deputet. Një tjetër pikër nësishme e rendit të ditës është edhe miratimi antarëve të pakicës parlamentare në tre komisionet ato të vetingut, si dhe caktimin e zëvëndësuesve. Lëjvën si opozitës pritë të propozojnë antarët e tyre në komisionet e vetingut. Në pikën e fundit të mbledhje se si jash zakon shmeto parlamentit, pritet shkarkimi kretarit aktual të Komisionit Gjëndor të Zgjedeve Denar Biba dhe zvëndësimi i ti, si dhe zgjedhja një antarit të rritë të këqëzës.